perëndimor, kanë perëndikim që këtu dëshmitar janë vrarë, janë kërcënuar, janë persekutuar, sa kjo kjo sakt nuk di sepse s'kan punu në atëshërim, po flas ato çka po është. Çka do thotë kjo? Kjo do thotë edhe një diçka që ai nuk e thot në gjykim dje, gjyqtari që e lexoi. Po. Që dëshmitarët e parë, së origjinalës, dëshmitë e parë që bën qenë masak, kanë lëviz. Shqetësor që ata janë në panik për me i rujt provat në gjendjen çfarë ka qenë kur i kanë akuzu ata që janë sot në Hagë. Kjo është esenca. Prandaj, kjo, këtu, në këtë drejtim është dashtë me punu. Unë, këtë pjesë, unë besoj në apel, me sa poshtë e lexova vendimi, unë besoj në apel, apeli nuk të t'i pranoj disa konsideratët politikës dëshkimore, sepse para gjykuse, ti e gjyqtar, ti kime kallëzue, që të dokumenta e kanë pas statusin e provës e cila dhe konspirimit cilës pengon administrimin e drejtësis. Sepse, dhe po të ishin këta vetë, pa avokat, shumë ma rrethon letësuse dhe të kështë e qenë në Hagë. Sepse këta zdim, ku në nëmë, juri këmë gjithë, mi ka pru dikush, kush më tha mua që i kjo jenë të ndalume, kërkush. Por, do më thonë, avokatja ka rëndu pozitë, kjo është përkesarë, kjo është me qajtë, do të ndrejtët. Avokatët si rëthonë rënduese në Kosovë. Edhe një, nëse e ndërlidhe me ato që diskutumë në fillim, hipotetikisht pytja është, a është gjykata speciale instancë që i nështrojtë Strasburit potencialisht? A mundë të dikush për e këtyne me u ankun Strasbur? Nëse ndërkohë antarësohemi në këshillë të Evropës? Tashë sot për sot jo, por në ndërkohë nëse antarësohemi, po pas një diskutim. Për shkak se, shiko, ajo është juridikësioni Kosovës. Ajo është juridikësioni Kosovës. Pas një diskutim. Sepse kjo gjykatë për do të vazhdoj. Fatke cështë, vësë nominalisht, mi logarit, vësë faqe, ose vësë dëshmitarë. Sa, si është problem me po para 5 vjetë. Pra, shterët shkallëshmënia, brenda gjykatës më pas, 5 vjetë për isodi, unë e kam problem me po qyshë, dhe kjo është, e kam thonë dhe për përsevit. Këto gjykimi drejt dhe i panëshëm, një, barazia armëve, dë, me mënyrën se si po bëtë disklozë, si po bëtë hapja e prova për palën, po i vend pa barabartë. Dhe, këto, unë i bidhë njërë faktët, mjaftushme që nesër mas nesër me shku punën në Strasburg, mas i pranohemi në me... Që i bjenë që shteti ka me pas punë me gjykatën evropiane drejtave të njëriut shumë, kur do që... Se nuk më varët prej, nuk më varët ne që ka thojmë, që këta po të më varëshin me letë, që kanë bo ligjën për gjykatën speciale, që i kanë bo me barë standardin e provës, për shumë dhe barën e provës, ma liberal, më botë, s'ka kërkun kështu. Po i kanë bo, ato. Dhe ato më sa ndekë, kur të futëm në Evropë, ato i vlerësojnë karshi, a është proporcional, a i leqë përshkak se qëlimi legjitim së diskutohet, sëpse ne e kemë tonë dhe vetë, kër është miratue amandamenti që ka thëmë i lu gjykatën speciale. Por, sëpse për disa krimit mund të formohen organet tila specialisht. Por, a ka mund me arritë qëlimi i njëjtë me pak ma formulim tjetër, unë besoj si po. Dhe ajo është standart që e një Strasburgu. Falem, e përmendëm, edhe du në minutat e fundit i kthejemi sërish zgjerimin e NATO-s me Ukrajinën, me Finlandën dhe me Suedin pas shpërthimit të luftës në Ukrajinë. Thash, u qujtë fundi i neutralitetit në Evropë, edhe më vende neutrale si të tila nuk ka, ose spokun në kështu si Evropa duke tani, duke si koncept që ka përfundu, a ka pas dilema në dë njëherë në Kosovë, edhe a është sinjali përfundimtar për vendet e rajonit që të pozicionohen, kënejo se anej? Pas një diskutim,